Bashkia e Tiranës ka nisur punimet për rekonstruksionin e një tjetër rruge problematike në kryeqytet, përsa i përket infrastrukturës dhe kanalizimeve, ndërsa ka inspektuar punimet në rrugën Mahmut Fortuzi, në njësinë bashkiake numër 9, kryebashkiaku Basha ka shprehur vendosmërinë për të mbyllur plagët e hapura urbane në çdo cep të Tiranës. Avancimi me projekt buxhetin e 2012-s dhe 2013-s nuk është fundi i angazhimit ton për problemet e shumta që qyteti Tiranës mbart. Me çdo gzim që kemi për fillimin e punimeve dhe për përfundimin e tyre, kemi edhe brengën dhe shqetësimin për shumë punë tjera që duhen bërë, por ashtu siç kemi avancuar deri tani në konsultim plot me ta, ashtu do të avancojmë për të mbyllur me durim, me vendosmëri dhe me shpejtësi optimale plagët e hapura urbane në çdo cep qytetit tonë. Basha tha se mungesa e ndërhyrjes në kanalizime vërtetohet më së miri nga ekzistenca e kanalizimeve prej qeramike dhe nga shpërthimet e her pas hershme të ujrave të zeza në sipërfaqe. Lisia e harresës të dekadës fundit ka bërë që gjatë gërmimeve për sistemimin e kanalizimeve të ujrave të zeza të gjejmë dhe relike arkeologjike, siç janë kanalizimet prej qeramike. Natyrisht i them këto me një sens humori apo ironie, sepse kur nuk qan dot mirë është të qeshësh pak. Pas përfundimit të punimeve, pas 6 muajsh, kjo rrugë do të ketë një gjerësi totale 6 metra, e pajisur me trotuare në të dyja anët me gjerësi 2 metra. Përveç sistemit të kanalizimeve, investimi prej 10.5 milion lekësh përfshin edhe ndriçimin rrugor.